një kafe prej shtëpisë në këtë transmetim të drejtë për drejtë në Radio Televizionin 21. Kemi nisur në orën 12:30 dhe do të jemi bashkë deri në 15:30 me shumë mysafir, me shumë materiale, po ashtu edhe do t'i këndojmë dashurisë dhe do të kemi interpretime të mrekullueshme prej artistit minor Belisa Hiti, i cili po na shoqëron këtë të diel tek pjesa e muzikës. Normalisht që me të do të flasim edhe për trejat e tij dhe punët që po bën aktualisht. A ka më kënaqësi kur kështu të përmbushemi edhe me mysafirat, edhe me tema të ndryshme, edhe me vendet që i vizitojmë? E që më smiri i sjell me ka përshkomenzuar. E vërtet. E një knaci tjetër e kam, kur kam në studio dhe arrit i bindë mësaferat që dua për sa koti kem në studio dhe të flasë me ta, por ju thashe dhe atyre ja ka vlejtë që ndoshta për një arsye të mirë dhe risot nuk ka ndodhur kjo, sepse ishte momenti më i duhur. E tham në fillim të emisioni që në prak të Shën Valentinit, këtë pjesën e parë, do të kemi një dedikim, një histori dashurie, një prej historive të dashurisë të cilën do e ndajmë edhe sot me ju, por janë personalitete, janë çift, janë si përmarrës të suksesshëm dhe pa dyshim më të durit për të bisedu më të durit për të nisur, këtë bisedë tonën. E di që do të kuptojmë shumë çka, ani pse daljet e tyre në publik janë të rralla, janë shumë të fokusuar në ndërtimin e karrierës së tyre dhe po ashtu edhe të familjes së shëndosh të cilën e ruajnë dhe e kultivojnë tashë sa vite. I themi mirë se keni ardhur te Uta dhe Arbër Kryezio. Faleminderit shumë. Është shumë kënaqësi që ju kemi në studio sot. Për neve gjithashtu. Përndryshe po dukeni shumë bukur fillimisht. Nuk bën ti kim këtë detaj ta fillojmë muhabetin pa ju treguar që po shkëlqeni. Faleminderit shumë. Janë të shpeshta komplimentet që merr prej Arbrit? Më që që po nisim kështu me një kompliment visarit. Realisht po, zakonisht në zyre unë shkaj ma vonë se kjo. E gjithmonë kur shkaj në zyre, gjithmonë thëtë shumë bukur po duke, gjithmonë ato e ka. Me bo rastish një herë me haru, a një shumë jetë hatë. Dishka, e po kështu kur kështu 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 hië dhe një hanë zyre. Më dole të një hanë zyre. Ja përbitaj. Por nuk dyshoj që është edhe kundër ta. Po, pa tjetër, pa tjetër. Merë me komplimente besoj edhe Arbri prej të Utës. Edhe këshilla besa ndoshta për... Sepse femrat din që t'japin më shumë? Jo. Apo nuk e keni këtë? Jo, natë drejtim, Arbri është shumë merakli i robave dhe din shumë qka, për kundër azi ka njerë marru në këshilla prej ti. Oke, mirë shumë. Jo, asë njerë. I këmbejmë ato mendimet dhe kështu që i kombinojmë zëherë bashkanisht. Dhe kjo ndodhë rol, jo veç për këta arsye dhe por edhe për shumë të tjera jeni të veçantë, ata që ju njohin për së afër me sigurisht e vlerësojnë dhe e dinë më shumë historinë e juaj, por e cila neve sot po flasim për histori dashurie, por çdo gjë e fortë dhe çdo gjë e bukur është edhe vështirë. Kjo nisur nga ajo që ju të dy e thashë që jeni shumë të përkushtuar në punët e juaja, jeni në krye të bizneseve edhe të si përmarjeve më të suksesshme në vend. Kështu që është edhe vështirë që ta mbani në të njëjtën kohë dhe ekuilibrin familjar, kujdesin ndaj fëmijëve, kujdesin ndaj njëri tjetrit. Sa e vështirë mundemi me përtheku gjithë këta? Apo ndoshta kjo edhe i ka ndihmu shumë? Realisht, na punojna bashkë tash 22 vite. Do më fillimisht si jemi taku, kemi fillu me punu bashkë, edhe mendoj që ajo ka bo që na kena një lidhje shumë atë fortë, sepse punojmë bashkë edhe kuptohemi shumë më mirë. Do të thotë shumë më mirë, i kuptojmë obligimet e njëri tjetrit, sidomos unë obligimet e Arbrit, cilat janë të shumta. Edhe i kuptoj, edhe e di, edhe asnjëherë pavarësisht që mungej sa mundet më ndodh për shkak takimeve të shumta, po ajo mendoj që ka bëu që e kena një shtëpi edhe një lidhje të fortë dhe një shtëpi shumë të qetë se punojnë bashkë. E për dikon ndoshta është nuk është e mirë, nuk e pëlqen. Ka një herë edhe une, pak, adi, në punë, kur i kena do debate tash, për ta thëmë, tash ti do të më shpunë shpi, mu anku për shefin, kujna mi anku, avdhen, e ka një herë edhe mu, po shumë i të rrastë dhe shumë mirë, që edhe pash jam e lumtur për vendimin që e kena marrë me punu bashkë.
keni qenë do njani, apo arbër ke qenë, do e nisi nga kjo, se unë jam shumë kundër këti paragjykimi që femra nuk din që të marrë vendime, nuk është për pozita vendimarse, ajo e kjo, për në të kundër të në gjithë ditë vërtetuat e kundër të. Edhe më pëlqen shumë kur për kra, në rastin e juj, jeni bashkëshërt, jeni shok, por jeni edhe partner në punë. Ke pasur ato dozat e parë, ato dyshimit të këtyre lloj paragjykimeve si ndoshta një shumicë e madhe të meshkujve? Jo, ato gradualisht do të thonë me është ndërtu për momentin kur na jemi njoftu edhe kur kem vazhduar do të thonë edhe pjesën e punës që është bashkangjit të unë në kompani. Të na dhe gradualisht ajo do të thonë edhe besimi edhe fitohet. Edhe Teuta është edhe vetë një person që është e guximshme, din me marrë vendime duona, edhe kështu që edhe ajo pjesë vjen gradualisht edhe ndërtohet. Kështu që jo është knasina për posë që jem burë dhe gru, një kësë është punojmë edhe bashkë, edhe i kemë, kam edhe une tash 20 sa vite, kam dorë djathë që punojmë në biznes bashkarisht. Jo, është në si. Pra ndaj, sigurisht, i dhërimet e vogla nuk zasin shumë. O pajtojnë në punë, o në shpe. Ka qenë ajo pjesë ku në fillim edhe kishim diskutime në zyre, apo në kuadrë të një vendimi që ishë marë, apo një diçka, edhe normal që dinamika e punës edhe e sajnë e ka ka njerë që toni mund të rritët, edhe jo në atë kuptimin që është në kuadrë të punës që është normal. Edhe kur kështëshim të pjesë të shpia edhe tash une e ndaj atë pjesën e punës, me pjesën e shpijës, e ndaj atë jetës familjare dhe fillesh me bisedu adin normal, adin të folë, të kesh edhe kjo me atë dvetën adin që une një më nërvaz. Edhe gradualisht mas ne veç ka shku të heke dhe punë të zyre, si lojmë zyre, ndërsa të shpije, si lojmë në shpije, edhe për fillim ka qenë për të dhe nuk jemë në me pulla të me mbrejnë, tash me nda. Shtirë me nda. Jo, jam su tash të jo, që ato e debatujmë një tem, edhe përfundon kjo, kalojmë të tjetra, ose është për punë, edhe të dy të luftojmë për të mirën e qasaj. Po, ju gjithmonë i kena mendimet e njëjta dhe si cili kena argumentet e tona dhe tash të duhet. Po, gjithmonë është pavarë. Po, sigurisht të e ka forcu dhe në dhe më shumë. Pa tjetër. A i kujtojnë pak? Sepse e di që, kjo e din që unë e japi mendimin të amë sinqert, edhe kjo po ashtu. Tash ti nuk do më thonë që unë e ka mirë gjithmonë, absolutikisht jo. Po, unë e japi mendimin atë, edhe ajo e bën që mi besu shumë a shumë mendimit njëni tjetërin. Se është i sinqert, pa A kujtojnë pak takimin të uajtë parë, njohjen e uaj, apo thjesht nuk e di nëse ka qenë takim i rastishëm, nuk e di nëse ka qenë takim me smiqve të përbashkët, apo si ka? Une do të të ka qenë, une kom jetu në Suedi edhe bas shkollës të mesme, zakonisht krejt shokët dhe shokët e mija të klasës që i kisha, ata në Suedi është një farë trend, ose ka qenë atë kota është e se dija ka ndru, që miniherë mas shkollës të mesme zakonisht në ushkojnë miniherë në studime universitare, po e marri një vetë dy, ku thtojnë, për adin u thtojnë edhe kryonë, si me thonë, eksperiencë jetësore. Edhe krejt ata shokët dhe shokët, jo përshkojnë Amerikë, jo përshkojnë Gjermani, jo përshkojnë Londër, jo përshkojnë adin, i gjithë të në ato farë utimet e veta. Edhe tani unë të me ndu se të e pas një nalën e babë shqiptare, edhe në Suedi, ashtu. E dhe shqa që mi thonë përshkojnë Lion dhe ma kështë bërë, excuse me, avdel. Tani më ndova me ndu ku muj me mi thonë diçka që mësë në thonë jo. Edhe tani ke aji mendimi mi thonë për Kosovë, edhe okej, ajo realisht pjane së te më kone me ndu me prafërstish një vjetë, me ardhe dhe se unë shumë e vogël këm dojtë për këtyt, edhe me njoftë, jo veç vendit, po edhe familjar, që si këm njoftë shumicën. Edhe me më kësi prapë edhe me vazhdu në fakultat atje, edhe me vazhdu jetën ku i kam familjen. Pa, me ndo t'a kështë zhjellion dhe. Nuk mundesh një i këfatit, s'ka shumë. Unë e kuptohet se si erda këtu, se unë nuk e kom pas plan me najtë një vjetë pa punu. Si erda u punësova edhe në bas dy ave që i kam ardhë, një miki për bashkët, u taku me Arbrin, edhe a i ka thonë realisht Arbrit, diqka të tilë që është një qikë që du me të njoftu me ty.
edhe nëse nuk gaboj, po, edhe ndërkohë unë e kom kalu andaj, edhe kjo i ka thonë Lea qik po qit qik. E ai ka thonë po qik kjo është qaj e qik. Po qik kjo është qaj e qik. Sa bukur, dy mendime një të ngohë. Nuk mund është mi, po dalë prapë të lepjit. Edhe cilat ishë, qka të bëni me e thonë këta ju atë qik po këtë qik? Pa e ditur që po flesni për të utën të dytë, e? Jo, është... Mendimi tina është për me mjoftu, është një vajzë e mirë. Ti nuk e di e mirë, po. Edhe një vajzë e mirë, ta mënë përshtatët për me mjoftu me mirë. Edhe për thë mënë, oke, në atë ku, në moment për leviz, do mënë për kalën të uta, edhe është për qikje qikë kërë shështë. Ashtë njëftëm të është me... Apo që kjo është qika që më duhet njëftu. Në të kënë drejtë, që farë të bëni për shtypje? Sepse sigurisht e para është fizikja. Normal, normal. Masne ka qenë edhe sharmi sajnë, buzëqeshja, normal. Ato dhe... Ato unë njëftumë dhe pej aty masne ka vazhdu e që to... Dashuria në që qimë para, dhe ku është e pjesë. Edhe në pëse ka vazhdu, ka vazhdu masne me kontaktet, me shushnu, edhe masne gradualisht kemë ardhë që dhe qenë bashkë. Gjithë shka e rastësishme e papritur, sidomos nga historia që ka pasur të uta që të vijë vetëm shkurtimisht edhe asë ka mendu në dështë ta që aty do të njësë rukëtimi i saj jetës dhe... Që shërë sa jo fati është tim shëpë, ta? Po, si të do këtë jarë prej kure takove për jetë parë? Ta shti, duhet me cikë se në së e ditë si 18 vjeqare, në 19 vjeqare, je shumë ma fëminore se në Kosovë ta shtedi. Kështë që një, adi më ka dukë si një burë shumë serios, adi. Edhe më kujtot shumë mirë që ka pas, e ka pas një mishë të kaltërt me mangë shtu, u kanë që shtu në shangë, të oren e ka pas, më kujtot sakë, po nuk e kumendu asë njëherë diçka për vete, veç aj, ta hajde të prezentoj edhe dhe të cëtë, adi më veç serios, kështu shumë... Me një qëndrim... I bukur. Shumë e po, me një qëndrim shumë të ranë. Ajde në doke, si me thunë, shumë njëri i mirë, ajde në shikim të parë. Dhe sigurisht, mandej, kanë kalu edhe takimet e juja të para, gjithë shka tjetër. Kishe mati dilema për më këthyja, për mend kemo Londrën e Suedinë të tjera, sepse normalisht kalon edhe familjen atje. Po, jo, nuk ka qene, gradualisht kem fillu mësnej me mushëshnu edhe medale, dhe nuk ka qene si pjesë mësnej që është përmend për anën sajnë, u plëcu me siguri edhe aja pjesa që nështë ta ka qenë edhe për ta, kështë që jo, nuk ka qenë asë njëherë pjesë e diskutimi që Suedia të këthejet, apo... E haroj Suedin? E haroj Suedin, e haroj, mua për Londër më zvolim. Londër më shkash ku shkoni për vizit për qevëse. E disha që s'ka shansë me bindë, kështë që asë nuk kam të ndu. Se e disha që është... S'kam shansë me vinë kjo me arën Suedime e tu, kështu që asë nuk e më këmë të në të. Po që kjo është më e bukur, rrje dhe në gjanat vetë. Të kujtohen takime me familjen e Arbrit, kjo pjesë? A, po, me familjen e Arbrit, fillim është e këmë taku në alën. Nuk po më kujtohet, i këmë taku dyqysh krejt, adin, si me thonë, fillim është si vetë të veç, tani përbasht. Unë e këmë qenë shumë me stresume dhe shumë nervoze, për arsye se ishtë hira parë që ju takoj isha me familjen e dikojna, plus problemi tjetër që e keqa, që normal unë e desha shqip, po pak adin, mu isha me gabu, mi thonë, po me thonë ven, veteran, veterinar, adin më ka ndodhë, kështu që adin të i ditë që tu e kisha shumë stres. Ato, po jo, familje në Arbi e ka shumë të mirë dhe kur asë njëherë nuk më kanë shtina i fasikleti për kundrë a zene se diçka ku ma, kjo e jashtit është, hajtë se mirë është se zinë, për kundrë më kanë djera, vëdhe nëse dikon këmë qalu. Dhe sigurisht edhe familia jote, ani pse ishe vajzër edhe, për atë ku ndërshta e kishe atë rysnin që të kujdesen për vajzën e më stalon aty, më së të nga kujdesi që prindi për fmiot. Une, se qëtash është të shiku mua më jam edhe për të regoj, më ka thirë mami, edhe po më të regon që një shuo që jam ja u njoftu me një djallë, edhe po më të ta, ti a, je njoftu me dikon? Thash, po, jem njoftu, ama vetë sa jem njoftu. Thash, a bon, se s'mu isha me rajtë, se s'jom su, thash, a bon, veç dy avë kohë me Milan, më s'mi të regu babit, veç dy avë kohë,
s'ka bu 2 minuta, më ka thirë bote. Ka thirë bote. 2 minuta, adin, thasht, ti e din që s'moj, e pa, thasht, a veç 2 avre i lit, pa se mi ato 2. Adin, diga, se unë si fëmija ma i madhe, adin, edhe familia nuk e kishin këtë eksperiencë, fëmija me njëftu. Kështu që, po jo, na, e kena dhe një histori shumë interesante, kër e ka taku Arbi babin tem për hirtë parë. Hajde, në ndani. Jena shumë të uta. Okay. Në atë ko, do më thona i ka të tiru në Shkup, edhe viturat e tona, me targa tona, nuk jam mujtë me kalu, me shku me marrë në aeroport. Ishe e koa që hala nuk ishim tabelat vetura, e koa pas luftës, në kohën kur luftu. Edhe na e morëm një taksi, prej Kufirit me shku në aeroport. Edhe ta shtesh shumë unë e Arbin edhe ma e mi jem. Edhe dul babi, kur dul babi, unë për të regoj Arbit qaj është babi, a ishte dual në valigje, i tha taksistit, tha shkëndi moj me valigje. Ta shti me ja spjegu, taksisti ka qeni njëri vjetër, i trash, i zi, do më thunë, shumë i vjetër. Edhe babi për emocionëve, kur ka shku taksisti, ka mënu që taksisti është Arbin. Edhe unë e spekuptoj kur gjë, po vjen babi jam, ket i zbehur, adin si kjo lulja e verdh. Edhe unë e spedi, adin edhe dyqysh, menti po më folin mu, këti ma heq dyqysh, adin. E mami, si që shë një gruja burin, tjava, o, ti njëri, a ditë cili është Arbi, tha e dita, e dita. Nuk ka pritë. Që me është pritë, ju kanë shruku. Tha, që kjo është Arbi, a i qysh, tha, po, po, që kjo. Zdi që është e kapi, më kundi për po qa, vëtër. E kishe me stres ti këtë pjesën e takimit, apo? Jo, nuk e kisha. Êshtë e pjesa ku na ishim takuves me nanën e Teutës, ku ishim njëftu. E kishe kalu pjesën e parë, më të rëpëshme. E kishim kalu atë pjesë e Muhabetit, mas ne ka qenë edhe daja i Teutës. Masa saj që jem njoftu që në haram më taku, mas të e ka qenë edhe aja pjesa që tash përshku me ma në aeroport edhe ato, po ka qenë aja pjesa ku gjatë në rrugës kem kesh edhe kem bo hajgare me atë pjesën e taksistit. Me aeroport që ndodhe, po. Edhe më ndodhe në aeroport edhe ka qenë interesant edhe sëtë hala e mbaj me kujtojmë, që që jo, misës. Shumë e lezeshme, qenë ka dhe e rral, nuk pas nga të gjutë ndodhë dikujtë dhe njerë, po e bukur kjo. Sigurisht e thashe dhe më herët, ju jeni përpos bure grua, partner në punë dhe shok me zvete, jeni edhe prind të mrekullueshëm të 4 fëmijëve tashmë, të cilët sigurisht tua kanë përmbush gjithë ato lumëturit edhe gjithë këtë rukëtimin tua e kanë bëhë halama të bukur. Nisim pak me të parën, me qenë se ajka e shpisë është gjithë mund fëmi u parë, edhe risit në qiftë se si ti ishtë. Nga zgudzojna me thonë si jënë të këqyrë krejtë. Krejtë, jo. Unë i dojë, unë i dojë, të të katër. Të të katër një sajë. Se djali, alo i vogër, se kam të amë po. E ne janë unë e gjithë e kam pasë, sa vërite. Si e pritët ardhjën e Enea, si fëmijë? Ne kam atë një eksperiencë interesante, du më në përpos pritjes dhe shkum në Suedi edhe Teuta që me lindë, ishe koha kur me lindë, edhe tashtë mes ditë, tikon kam mesi ditës e qumë në spital për me lindë dhe filloj aje pjese edhe procesit edhe ka qenë interesantë, edhe qumë në spital për me lindë dhe preqim të ashtë ardhjën e thëmijës parë. Po, fillimisht, të ashtë përbëjmë shëshni, ishte motrat edhe vlau ka qenë, motrat edhe unë. Edhe në atë kotu, të ashtë me lindë kjo, unë të ashtë përdu medalë, të ashtë dalë jashtë edhe presat, edhe doktoresha së mla medalë. Ata e këshit si dëmanë, e pjesë e lindje, po, me qenë edhe bashkëshorti me qenë ato. Edhe ka qenë një eksperiencë interesant, një eksperiencë e mirë, po jo më përsëritë. A ishe ofër me tropë fekta ju? Po, doman gati në atë dhimët që që i përjeton në shoqja i ndinë. I përjeton në bashkërti një fort, shumë emocionali fort. Po, dëmën ishte emocionali fort,
Ishte experiencë mirë, po jo e përsëritur. Përsëritshme. Edhe ka qenë, po, ka qenë gëzimi i parë, Enea kur ka lindë, edhe na, si prind, si fëmijën e parë, normal që edhe në atë kuptimin e kemi lasdru ma shumë, e kemi përdhel ma shumë. Okay. Po me dorë, edhe, ka të të vëta. Sa një të utën të qenë shumë me ekuilibër. Me gjithë ato si fëmija i parë ka qenë edhe gjithë, si baba, si nana, si vlaznia, si këtë familja, dhe më fëmija i parë. Po normalisht që na gjithë herë edhe ardhja binakeve ka bo atë vetën edhe atë plëtsimin edhe kështu që ka qenë është një eksperiencë tani tjetër se pej vajzës të madhe binaket edhe një eksperiencë krejt tjetër edhe një ma ndryshe, kështu që krejt shpia ishim dëmanë të përmbushën atë kuptimin si unë e Teuta apo Enea, ardhja e motrave, që ka qenë edhe ajo një pjesë. Komplekt të emrat keni pas ajo? Jo, me Enea kemi pas, po me të borën e jorën jo. Se unë do isha Anea, e arvi si pëlqejke, e pastaj e këna bo Enea edhe i nga të akordu. Shkjo, i shkurt ka të qenë. Ndërsa, krejtë së fundmi, ju jemi beku edhe me një djalë, me një bebi të vogël që tashmë është veshme në muajt e parë. Muajt e parë, po. Nëse mund mos ju besohet, po të uta do me thonë, sa po ka lindur edhe është në këtë formë për cilën unë gjithmonë ja kam pas lakmi, se si duket, po që si një femra që si jemi kur të knashuna me vetën. Tona, ma shumë. Por që kjo ardhja e djalit, si ishte për juve? E menduar shumë mirë më përpara, e planifikuar, e kërkuar pa tjetër një... E keni pas në plan gjithmonë që 4 fëmi pa tjetër? Une pa e pas fëmi në parë, hiq pa pas fëmi, gjithmonë kom thonë kam qef, 4 plus, që do tëtë edhe për mi 4. Arsyja asaj kom thonë se na jena shumë, na jena 6, edhe këta jenë 5. Po unë pëse kom pas qef, është që se na e kena, unë e kom një përkraje shumë të madhe për i motrave dhe vlasnëve të mi, edhe kom pas qef që edhe fëmija jenë, fëmi të mi, me pas ato kur të rritë. Sepse shumë shpesh ka ndodhë që përshamë kërë këmë pasu në ndaju tim, edhe ka nërë motrat e mija, ka marë pushim prej punës e prej shkollës, ka nërë për dy dit, në kujdes për fëmijët e mija dhe jonë këthy. Ajo është një përkraje që thonë e pak kurs që me realisht vishë për motrat dhe vlaznive mund është me pas. E që ajo ka qenë arsyja pëse këmë pas qef 4 e ma shumë. Po tani jeta edhe obligimet e shumëta, edhe ka kjo pauze e madhe mes fëmijëve edhe me ndumë që, adim, që kjo po, kem tritë, më përmbushura, asë nuk lëpë që ma shumë kina pas problem për i vajzave, si dhe mos për binakeve. Ato vazhdimisht nga kanë kërku edhe një bebë, jo gjini, po edhe një bebë. Edhe ka njerë bile i thoi që, po ju jeni tri, që po ju vynën, jo, dojnë anë i bebë, dojnë anë i bebë, dojnë anë i bebë. Edhe tani ndodhi, zotit vashti, edhe ndodhi që është ndodhi. Edhe e kur i tregova vajzave... Djali i babit të shabit, për pos vajzave... Sugare, sugare. Kur i kom tregu vajzave që të më hanë kam arë një bebë, njëtë, binakët të më kanë thonë që prej moshës 5 vjeqare, kur i kam frytë shirat e ditë lindjes, dhe shirat tyre ka qenë... Me pas edhe një bebë. Edhe një bebë, po. Nuk e kam pas problem o motro, vetëm tjeshtë edhe një bebë. Po, një bebë. E tashti janë shumë të lumtura, të trija. A ty këtu ndo një gjelozin? Jo, përkundrazi, na bërtasin, unë e ka njerë, pithom, pisi vogël, mam, që shkët! Mësi thuj! Na tranun, se me bo vish me lëshu një zë, vjen bora i ora, hej, a pishe, a ki bebë ti, a pja një zonë, po ka dalë, mojnë, se bebë, se në atërshme. Së bebë, ashtë dvogla dhe, ka dhurojnë. Po në alojnë rënë i vetë, po në alojnë rënë me prejtë. Në rënë e majnë ndorë. Edhe emri nja kanë gjitë ato. Apo? Po, ato. Veç kena thonë jo, duhet mu dakordu edhe ato kam vendos për emër. E kishën problem kështët me jo? Po, fillimisht po, shëmë. Po, e një është politikone. E ka ble, kafa. Ti ka po për veti. Ti ka po për veti. Gëmë në mu se unë e di ma mirë. Gradar, po kjo procedura e emrit realisht ka qenë gati 4-5 muaj. Kur veç që kina të regu punën gjininë dhe tani me vazhdu me emër, e kam shumë gjatë, po, diri sa jënë dakordu.
i paqet me jetë gjatë edhe të lumtur me krejt mirat. Jemi në prag të Shën Valentinit edhe këta Shën Valentinat, unë e thashtë dhe në fillim të emisionit, jam miqtare atyre historive dashuris ku thuhet çdo ditë të dua e ku edhe pa ndonjë festë apo rast të shënuar bëhet një surprizë, një dhuratë, por gjithsesi kur është një datë duhet edhe ta shënojmë dikush, jo me patjetër, a? Juve në cilën pjesë të çifteve hynit, atyre që surprizojnë edhe pa data, atyre që bëjnë plane për ta shënuar një datë si kjo, që për shembull është nesër, do të jeni diku, keni planifikuar diçka? Nuk dua t'ju prishë surprizat e veç që kemi pasur për njëri tjetrin. Mund të flasim për surprizat e kaluara. Unë nëse kishim marr në altë kjo pjesë, unë nuk kem një tip surpriza, por unë jam më i ka e pjesa që të ketë në kontinuitet, të ketë surpriza, të ketë jo vetëm datat që të shënohen edhe të bëhen. Ndërsa të kjo pjesë, për pas datave që mundohem që të kujdesë dhe të jenë, po nuk duhet jenë veç datat. Që duhet për të shënohen, apo për me qenë që me të regu që dënë ose kujdesin, ato, po duhet jetë në kontinuitet që të bëhet edhe e pjesë që të matë, dhe të kultivohet me zburit edhe grusë si një qift. Ndërsa te uta është më shumë befasive dhe të bane, të mëndon që i kem ndane, adin. I kem ndane, kjo është një tip befasive. I kem su tash, më po e din, po e pret për nese. Po pret një befasive. Unë e kom qafë shumë. Kom qafë shumë i bo befasi njerëzve të afert edhe njerëzve që i du se atë gëzimin kër e shënë sy për mu është dhurat a ma e mirë. E kom qafë shumë. Po, o erbit një kohë që atë shumë i kom bo, sa që do të të para data ose para dilinje, një mu i marë, no, më zgabo me budi qka këtë ditë, se shumë jo i ndonëm, kur gjusë mu i më zgabo. Okej, okej, a më zgabo di qka. Por së në fund të shionë edhe besa i kërkonë si në këtë rast, për presta dhe për të njësërme. Cila ka qenë më e bukura që të është bërë prej o erbit dhe erbit që të ka bëte uta, dhe risadu. Jo vetëm në rastin Shën Valentinit, në një... Une, do tëtë, sa i përket dhuratave këtu, arbre është shumë është i mirë. Do më thonë, shumë bën dhuratat mira dhe që 22 vjetë asë një dhurat nuk o që... Jo që sëm ka pëllqyri, për që me thonë, do më thonë është shumë i mirë. Nanën tjetër, une, si jam fërt në daj arbre, në dhurat e kom fjallin kështë të konkret, po mas shumë të mu që am ka pëllqyri, është para ndoshta 4, 5, 6 vjetë ashtu, ka qenë Shën Valentin, edhe ka qenë shumë ftoft, edhe ka qenë bora shumë e madhe. Edhe unë isha në një rrugë të sheshi, isha në vetur, edhe pritësha një dhurat që e kësha përësit me ma pru. Se s'dolla thasha bënë se shumë borë, edhe peshon në pasqyrën kështu, pasqyrën e veturës, një dikush midis rrugës shumë bora madhe, me një buket kaq, lule, edhe po vrapon, po unë nuk pesho kush. Edhe peshikoj edhe thasht, po adin, sa mirë, edhe kur por afrot, personi t'il afer pas qyrës, unë e pe këta i kryt tash, adin mës qyri njerët i paliti, avdin, po këta i kryt drejt, kur për të rëket dikush në derë, në dritare, edhe kur përshoj shko në arbi. Da, i ka shku, po, a i kjo ka shku mi marë, po tani kur e ka po veturën tem, tani ka vrapu, po, ka vrapu me mija. Dhe me thonë, e rasësh me ka qenë atë, e rasësh, e viku pak ma vurën. Ma vurën, po. E mu ajo është që mas shumë t'ju m'ka pëllqyja dhe se arroj kërë. Këtës që ka sakrifikuna ato kushte, bora... Bora shumë e madhe ka që, shumë ka që, përshë ata unë zdaj që apri veturë, se shumë bore, shumë rëshidët. A more me vetën kërë, a u këthy e... Jo, se ke ka pas veturën ato, ka pas... Plus ti ke pas me marrë dhuratën të ndë. A po dhuratën të ndë, apo s'pat rase? Ja, ja, masalaj, masalaj. Me në kujdes me të ndaj, ka prit Te uta po folin për një ndërë të asajna që ka qenë befasia është edhona që në kuadrë ka qenë befasia që ka qenë shumë interesant pjesa kur kem shku për herë të parë për Maldi ka qenë ndërësa ka qenë një befasi që se kam di dhe më hanë asë ku përshkaj dhe bane për te utës edhe ka qenë pjesa interesant kër i kam befasi të sajna ndërë ato që e ma... Ditë lindja, për ditë lindja të emë, i kanë qenë dikër 70 apo 80 musafir, që më se kam ditë, edhe që ka bo një organizim t'ilë, edhe
gjatë në kohës, qka po planifikon, kur zhjogru, dalim për darkë, që ki qef e thiri, e thiri dhe një shok, fërën bashkan gjithë për një linje kur gjithë, okej. Edhe gjatë asaj pjesë ka qenë një ndër befasit më të mirat. Që i ka bledhë gjithë mesë dhe dashamirë? Po, mesë dhe dashamirë që kanë qenë një 70-80 kështë. E kumë planifiku dikun 6 mujë më herët, për arsye se arbi ka me që dhe jashtë vendit, edhe dieta hasë mund është mi thirë minutin e fundit, edhe i kom thirë shumë herët të mënyrë që gjithë me mujtë marë dhe gjithë kanë qenë. Sa mirë. E përmendi njëri prej uthtime në Marok ishte? Maldive. Keni shumë uthtime, cila është ajo prej më të preferumeve që keni kujtime më të mirat në të? Kjo është kjede në Maldive? Ndoshta gjitha janë, po nështë aqëta e kësha cik pak ma shumë, se kjo ka qenë uthtimi parë largë, se arbi nuk ka qef me uthtu, nuk ka pas qef me uthtu largë. E ka prej frikës e aeroplanet, apo? Jo, po bezdiset. Po bezdiset, se jo, nuk është, nuk e ka aeroplanet, po pritan. Edhe në atë kohë, unë e këmboj planifikimin, kjo është përmi 10 vjetë, para 10 vjetë, edhe ka qenë shumë fështirë, se të nasë kina pas aranjmanë në atë kohë, edhe mes Turqis, me mujtë tana me ndzje këmboj, me mujtë tana. Edhe kur ka ardhë dita, do të thëtë ka ardhë, e këmë porosit një limozinë, edhe ka është shoferit e dera, i ka morë valigjet, i ka është ti, kësë ka ditë kur gjuhë. Veq i këmë thonë, planifikoj edhe qatë ditë i këmë thonë, më në gjazë, e djele ka qenë, edhe i këmë thonë, paketoj e kuferën, në e kësha paketoj të alë. U stresu, kur i the? Jo. Ku po shkojmë të regonë, thashë smoj, e ka përqë thashë paketoj e në gjazë. Edhe i ka paketuar dhe ka marë, edhe nga ka që në aeroport. Hale se ka ditë, kemi shku në Stambol, hale se ka ditë, si kom të regu. Si a kalëzësha së bileta? E kur kena shku në Stambol për me hypë në aeroplanin tjetër që ka pas me vetë, atëherë ka po. Që atëherë ka ku? E se anima i mirë përveç kësaj është që në aeroplan i ka hupë telefoni. Ma i mirë, ma i mirë dhe. Po përra o bëna, ka senë ke ma i mirë? Po, ke interesant, edhe më hupë telefoni dhe tash, qështë këmja bo pa telefon, edhe puna, thirjet, ato edhe dita e parë, dita e dytë, ditën e tretë, dhe më thashtë sa mjeqë. O, që ka më sekretë, edhe dhe unë mjene telefonet. Ati nuk duna mi zbulu këtë surpriza, lutë. Duhë dhe shka me mojë zguzojnë, akre. Dhe duhë dojë sekretë. Jemi në minutat e fundit të kësaj bisede, shumë të lezeqme cilë unë përshia, shpërse edhe ju pëndihe një komad. Unë shioa shumë, unë këtu du me undo me juve. Këtu duhet të ndohet, se duhet të mbas Nga cipë i ndjekë dhe du me pasi që ka pëndohë, thash. Atëherë, unë do t'ullem në mes, në kronë tim djatë të arbrit lutëm dhe të uta ndej. Po, ja, mirë. Të rehatohemi. Atëherë, këtu kemi një kuti, e cila do t'na mundësoj që të kuptojmë se sa mirë e njëri njëri tjetërin. Kujt po i them, po, gjithëse se do t'a bëjmë, është një prej lojrave që bëhet shumë, do njëherë edhe si tip për të bërë diçka, kryuar diçka që sharoke mes shifteve ose të tjera. Këto janë pyetjet e Teutës që vlejmë për ty që doja bësh arbrit dhe kanë të bëjnë komplet me ty. Do njësim me Teutën arbrë, prejtohesh. Hajde. Gjinia femërore ka për parësia. Gjithmonë. Qëfa në gjyre ka furqa ime dhe mbe? E li... E kena të njejtë. Njejtë e kena, është e zes me të kamë. Po, e kena të njejtë. Oke, e bukër. Hajde, e zgjedhim tjetërë. Hajde. Qa thotë? E cila është në gjarja me si kletshme që ka ndodhë në punë. Në punë? Po, ndodhë në punë. E arbrit. E arbrit. A. Ndoshta ka qenë atë verën, kur e në kanë të ndërtu edhe ka pas shumë të reshura, që ju dufë mi anullu gjitha edhe... Lotime. Po, edhe ato ditlinjë vjës teme. Besoj që ajo, më në këtër... Qërë, qërë, është viti 2007. A, po, edhe... 2006. Qërë ka ndohë që ta kuptojnë? Ka pas, na si zakoneshmi me ndërtim royalin që e kemi, edhe jemi kanë të ndërtu edhe në atë vit ka pas shumë të reshura. Edhe do tëtë puna, s'ka dojë, adin s'mu ishë me shku për para,
Piket që të punohet, të shkohet një hap para, dy mrapa. Dy mrapa, për shkak të rinë, ishte një sezon e ngarkume. Ngarkume, edhe shumë. Edhe s'kishte se si mos më ndjen si kletar brin këtë pjesë, me mërmendja. Hajde të uta. Qka nuk më ke thën mua deri sot? Për me thonë du, për të thëmë zdo ditë. Jo, qka s'më ke thonë, që e thonë deri sot? Qka s'më ke thonë? Të dua në një formë tjetër? Një formë tjetër, më në... Ose më falë se po përzije? Po, po, një... Krejt mi ka thonë, që 22 vjetë blerohen, krejt thonë për 22 vjetë. E kuptaj. E kishim kallu, nuk e pësus. Okej, hajde. Qatë? Cile është fobia ime? Gjarpëne. Ja, po. Gjarpëne. Si e ke zbulu këta, ka ndonë. Kemi qenë në Shqipëri, edhe ishëm të shku... Ishëm arbi kishtë takim, edhe ishë një farë resorti. Edhe ishëm të shku, na shkum pa pregaditur, po koha shumë e mirë edhe resorti ishë në bazë vetit. Edhe thamë, okej, a dollëm t'i blinë, a do bikim të shfrizuam, masi takimi 2-3 orë dhe ishëm 2 ditë ato, të shfrizuam ditën, a dollëm t'u këthy, një gjarëpën, po qika që vogël? Arbi tha, ja, une nuk e që tha, qëtori e mundoj këtë ta një parë një e largoj një, po gjarëpën e ka zdona së televizion me këqyrë. E ke këto prej veçlis, prej kur ke qenë fëmi, ke pas dhe i përvoj, se zakonisht të fobit kryon nga një përvoj e keqe? Po, jo, nuk kam pas, po nuk e du si... Po kush nuk frigohet, po? Nuk e, jo, nuk kam pas në eksperiencë dëman të keqe që me gjarpën që të kjerët njerimi. Jo, po vetë e kam ashtu si pjesë, nuk e... Me kutaj. Oke, hajde të uta. Qa thotë? Cila është pakujdesja jonë në shtëpi që mua më një... Jote. A jote, më falë. Në shtëpi që mua më ngrit nerva. Qarë të lëvi e bën shpe që atë arën të utën, ose një do një pakujdesi, ose... Zbën të lëvi kërë shumë të rëndës. Jo, unë s'po di... A një e ka. Qëllëja, di shka bën. Kur dhjen mërëmje, dhe se unë jam plej, po, është një që nëse është flejt, në alën salon, në shëjt televizorin edhe në alën... E një qëtë zonin... Po, pa që më të alë kërë gjemë. Edhe ajo pjesë është që... Por në pjesën tjetër, tha që është i kujdeshëm dhe nuk ndohë, se zakonisht gratë ankohen për rëmuja që bëjnë burat. Jo, arë është shumë pedant dhe asë një rëmuja absolut, për kundë razin këtë rejtim, në ashtë në bëj Okej, Arbër, vazhdoj me tjetërën. Kur shkëm bim, puthjen e pare. Së për në kalbuta, shtë se qyra në atë shpizi, këna rajt, këna rajt, këna në mas fejës. A që një prilë, zatë betoj, në që të përgjigje. Se di, në kom bëjtoj. A e më i mirë me memorien të kjo pjesë? Pa pjesë nuk o pojtonë se shumë gjatë në stetit. Gjatë në stetit. Oke, hajde, vazhdojmë tjetërën që të sërsejmë edhe. Ko jemi në pytjet e fundit, po të vise. Me cilën nga motrat kom komunikim më të shpesht dhe më të ofert ku ku? Ne, se ti po të unë së thamë. Komunikimin më të shpesht dhe më të ofert, në normal e ka me vjollësën, e ka këtu. Po nërmërën që edhe komunikimin me motrat tjera e ka të shpesht, jënë të lidhën e si motrat, po me vjollëcën e ka këtë. Oke, hajde. Edhe kam bejtë edhe dy të fundit. Qëfar të dhurova dhe si e kaluam shëmë Valentinin e parë si shift? Po më do të me largu përshka kështë. Ska të lashë. Pra po ju këthej shumë vite për para? Po, shumë vite për para, pak fështiset, 22 vjetë, kanë qenë 22. Po e di që zakonesht gjithmonë është një buket gjikante, edhe gjithmonë është një dorat shumë e vlefshme dhe shumë e bukur, që nështë asë kësha të është me cikështu. E maj men, po një dorat shumë e mirë. Por që lullet, me sa po e kuptoj, jënë pjese e gjdo... Po, se unë i adhuroj lullet.
Edhe ka njëherë ndodhë dhe kur s'kena data, minë si a lullë, se unë shumë jadhur e lullët, e kom qafin pasë shpe. E bukur. Hajde, shkojmë e pytjet e fundit. Kur unë të uta isha fëmi, qëfar novë ke kam pasur dhe qëfar ndroja të bëhem? E, qëto, do të në cikullë. E ka pas për novë. Rast, fakt nuk kom pas. Nuk ka pas, nuk e di që ka pas, po dëshira e sajna ka qenë në të kupti si kur të rritët, më bo nështa police, police ka pas. Police, pjesë. Police kom pas, që po. E shpesh tek fëmijët, dhe mas. Police, bravo. Bravo, e kalove të ishtë. Unë nësë shë kisha dyshime për këto, po në ashtë ta bëjmë të këtë lojën. Si janë emrat e gjysh... E gjyshërve të mi. Gjyshërve të mi. Në Lasov. Po. Në Lasov. Baba Tafel. Baba Tafel, po. Okej, mirë, mirë që nga, super. Okej, këto edhe ishin pytjet që i këshim mendu për këtë pjesë, prej kondit ku ndomë gjithçka dhe ishte spontane gjithçka. Si ishte si përvoj e parë me kaqë shumë hezitim, po drejtojmë ty se... Jo, është si provojim. Unë djetë mirë, se duash të ndihë një rehatë dhe të di që e keni shiu. Si me fami që na në salon të unë që të pjerë. Super, më vjenë shumë mirë. Faleminderit shumë. Dua që për fond të dy ju, të jepni një mesazh për çiftet qoftë të reja, qoftë edhe për fëmijët të cilët dikur një ditë do të krijojnë një familje të vetën. Çfarë këshille do jepnit? Këtë pjesë pjallot e utës është ma e mirë për mesazh dhe ma oratore, është që për këtë pjesë. Mendoj që për një qept, për sukses në një qept, duhet me pasë mirë kuptim, edhe duhet me punu në gjithmonë të thamë në momentin që ti martohësh, unë duhet mu largu edhe duhet me folë na. Do të thëtë gjithmonë nëse e bo një veprim ose një qado kofti, nëse ty po të pëlqen për momentin, ti duhet me mendu me njëherë, okej, po na që ati partneri thëmë qysh ndijet aj apo aja. Edhe në momentin që na me mendojmë që ta personin tjetër që i kemë përbalë, e mendojmë me nëjë që kishim indru veprime tona, se ka njëherë gabojmë edhe masa nej nga bje men që o e kom jëndu ose... Kjo unë dë një lem pasoja? Po, kështu që mendoj që nëse para se me bërë, që farë do veprime i qofta jo, ose time, ose me bleri, ose pambarësisht, duhet të në konsult të përbashkët. Edhe... Sa ma shumë dashuri. Sa ma shumë dashuri. Sa ma shumë dashuri edhe... që kanë thonë atat vjetrit, jo rasisht, kanë thonë ka njëherë, bo nuk ishë së pëshok, ishë së pëni edhe ishë së pëdi. Ka njëherë me më qenë një syni, beshë. Po, që është ajo. Falim dirit shumë, ke shumë knaci, ju po aqa gjithmonë të lumëtur, kështu bashkë, edhe në atë familjet mërkulluashme që keni me tre dritat e bukra qikat edhe djallin tashmë kështu sugarin e shpisë. Falim dirit shumë. Ishte shumë knaci, një vej kemi njës emisionin dhe kemi një artist më njërë këtu në një kafe për shpisë sot, është Velisa Hiti, ka kënduar dhe ka, e diskutuam të më herët, ka më shumë se 160 këngë dedikim për dashurin dhe kush më mirë se aj do t'a përmbyllë të gjithë të biset, shtu që po i kalojmë Velisa Hitit në këndin e muzikës, në e këndo një këngë.